Gjithçka është gati. Ulqini është qytet bregdetar në jug të malit të Zi, i cili laget nga deti Adriatik. Një qytet që posedon një pasuri të madhe kulturore, historike dhe natyrore. Ulqini, qyteti i lashtë, me histori, me pamje magjepse, plazhet e bukura dhe i banuar me shumicë shqiptare, ka hapur portat për të pritur turistë nga e gjithë bota, të cilët pritet të vizitojnë këtë vend gjatë këtij sezoni veror. Përveç ujit, diellit, rërës, natyrës së bukur, plazheve dhe hoteleve, në Ulqin, pastërtia, siguria dhe furnizimi me ujë të pishëm dhe energji elektrike janë në nivelin e dëshiruar. Krahas këtyre, mikpritja ulqinakëve nuk mungon. Kuzhina ulqinake gjithashtu është e pasur me ushqime të ndryshme. Bukuria që natyra e ka dhënë Ulqinit, përpos detit, i shtohet dhe ajo kalas, një kala e vjetë 2500 vjeçare, e cila është skalitur mbi shkëmbin dhe ka një pamje magjepse. Por këtë sezon veror, Ulqini do të ketë në dispozicion afër 20 plazhe. Në mesin e tyre është Safari Beach, Copacabana Beach, ku në shumicën prej tyre valon flamuri i kaltër i pastërtisë. Në qytetin e Ulqinit nuk mungojnë për gjatë vitit as aktivitetet të shumta që zhvillohen me karakter kulturor sportiv. Gjatë vizitës tonë në Ulqin, po zhvillohej kampionati botëror i tenisit për femra, një aktivitet mjaft i rëndësishëm ku vlen për të theksuar se Kosova këtë vit ishte pjesëmarrëse. Për organizatorët, ky eveniment është i rëndësishëm, sepse vlen të promovohet Ulqini nëpërmjet sportit. I pranishëm në këtë aktivitet ishte edhe kryetari i komunës së Ulqinit, zoti Nazif Cungu, të cilin e shkëputëm për një intervistë. Ai na thotë se krahasim me vitet e kaluara ka përmirësim të dukshëm në sektorin privat dhe atë të hotelerisë. Ai na thotë se në krahasim me vitet e kaluara, Ulqini sot ka një përmirësim të dukshëm në pastrimin, sigurinë dhe kushtet të cilat ofron në sektorin privat dhe atë të hotelerisë. Kemi ardhur në qytetin e Ulqinit për të parë nga afër plazhet që ofron dhe që ka falur natyra këtij qyteti. Këtu pranë meje kam kryetarin e komunës zotin Nazif Cungu, i cili do të na flasë më shumë rretharës së sezonit turistik në këtë qytet dhe për ta njohur më nga afër plazhet dhe mundësitë që të ofron resortet e këtij qyteti. Përshëndetje zotin Nazif. Të parit të falenderoj për vizitë dhe shfrytëzoj rastin që të përshëndes të gjithë shqiptarit kudo që janë dhe kush do të ketë mundësi që të vijë të vizitojë Ulqinin, do të shohë me të vërtetë një perlë turistike, çdo gjë që na ka thënë Zoti dhe të cilën ne e kultivojmë. Pra, si shtatë edhe ju, ne këtu kena organizuar një turne për radhën e tretë, pra viti i tretë, është turne ndërkombëtar në tenis për femra, Fed Cupi, ku marrin pjesë 17 reprezentacione. Dhe pasi që kena qenë një koqir të mirë, pra edhe para 2 vitesh, atje përsëri ITF-i na ka dhuruar që përsëri ne të organizojmë. Edhe kjo dikon drejt për drejt në turizmin, sepse vinë nga bota, akomodohen për disa ditë në qytetin e Ulqinit. Enkas për këtë turne është hapur edhe Hotel Otranti, edhe Hotel Olimpiku dhe për të mikpritur. Për të mikpritur, pasi që janë grupe të mëdha të cilët vijnë, edhe këto rrinë diku rreth një javë. Por Ulqini nuk ka vetëm tenisin, ka edhe futbollin, ka edhe basketbollin, ka edhe karaten, dhe në këtë moment gjithashtu është duke zhvilluar edhe një turne tjetër në karate, pra Ulqini Open 2016, ku marrin pjesë mbi 40 ekipe për 10 shteteve. Kështu që në këtë mënyrë ne mundohena që të zgjasim edhe sezonin turistik, edhe që deri tas ka qenë edhe shumë e suksesshëm. Çfarë pritet të sjellë sezoni turistik këtë vit për qytetin e Ulqinit, për këtë plazhe që ka një vit bregdetar mjaft madhe që mund të ofrojnë shumë mundësi? Po, Ulqini është një ndër qendrat turistike më të njohura në Maltëzi, por edhe më gjerë, dhe besoj që edhe ky vit do të jetë i suksesshëm si vitet e kaluara. Presim diçka më tepër se vitet e kaluara dhe besoj se ne jemi përgatitur edhe më mirë se më herët dhe shpresoj se edhe për shqiptarëve do të kenë shumë, jo vetëm prej Kosovës dhe Maqedonie, por edhe prej Shqipërisë. Njëkohësisht unë përshëndes edhe të gjithë shqiptarët në shtetet e Bashkimit Evropian, ku kena shumë të cilët jashtëzakonisht vinë masa të mëdha gjatë sezonit kryesor turistik. Ne aktualisht jemi në plazhin e madh se shifet në Ulqin, por Ulqini ofron edhe plazhe të tjera, që është plazhi i vogël që është në qytet. Mjaft i frekventuar dhe mjaft i bukur për vizitorët, që ka dhe kalam brenda, ka dhe historinë. Po, plazhi i madh është për turistët që dojnë pak më tepër qetësi.
pra ku vinë për pushim të vërtet, kurse për argëtim ato kena pra në qendër të Ulqinit, ku është plazhi i vogël, ku është plazhi i Valdanosit, plazhi i Kruçit, plazhi i Albatrosit dhe të gjitha ato plazhe të cilat i kena në zonën tjetër. Kështu që mund të shkojmë edhe atje dhe të vizitojmë edhe të shohim aktivitete tjera të cilat ndodhin pra këto ditë. Kemi zbritur në zemrën e Ulqinit, tek plazhi i vogël, me edhe më i preferuar, ndoshta për ata që duan çik zhurmën, duan pak atmosferën, duan shumë gjëra që i ofron edhe plazhi i vogël. Normalisht, këtu bëhen aktivitete të shumta, posaçërisht gjatë sezonit kryesor turistik dhe njerëzit dalin për të shëtitur, ajri i pastërt, era këndshme, dielli, zalli, aktivitetet ndryshme kulturore. Cilat janë masat që ka marrë Bashkia e Ulqinit për të pritur gjitha vizitorët në këtë sezon turistik? Në rënd të parë, pasuria është ajo të cilën e kërkojnë turistët edhe që janë të obliguar që të afrojnë. Ne jena furnizuar me 10 kamiona për mbledhjen e mbeturinave, kena marrë 400 kontener, pra të cilët janë të vendosur, edhe kena siguruar edhe maqinë për pastrimin e plazhit. Është vetëm maqinë në këtë rajon e cila në mënyrë cilësore për pastrimin e plazhit. Dhe plazhet e Ulqinit janë dy plazhet më të pastërta dhe më të rregullumuna në nivel të malit të zi. Shumica aty ne kanë fituar edhe flamurin e kaltër. Domethënë cilësia më e lartë që ekziston për një plazh. Kjo që duhet përmendet sepse ndikon drejt për drejt në cilësinë e turistëve. Normalisht atje janë edhe funksionimi i kanalizimit, ujërat të cilët pastrohen, domethënë secili element i cili është i nevojshëm për një turizëm bashkëkohor, domethënë është duke funksionuar ashtu siç duhet, siç kërkohet. Ulqini ka edhe këtë të mirë sepse ofron edhe qytet kulture, ka një kala që ofron histori, ka një ushqim, një kulinari mjaft të mirë, që njerëzit e përzjedhen edhe nga kjo besoj. Po gjatë gjithë kohës këtu janë kultivuar ato çka duhet i ofrohet mysafirëve, pasi që këtu gjithmonë ka pas mysafirë të huaj prej shteteve europiane, edhe normalisht ato kanë ardhur për të parë jo vetëm bukurinë natyrore, por të takohen edhe me njerëzit tonë këtu, pasi që ulqinakët janë një koqir të mirë dhe ne i dom shumë mysafirët dhe atjera sigurisht ato kërkojnë disa pika të ndryshme ku mund të kalojnë çaste të këndshme të njohtojnë edhe me kulturën tonë, me historinë tonë. Posaçërisht me kalan tonë 25 shekuj e vjetër, ajo është një fjalë, por shumë domethënëse për ne. Kështu që nuk është vetëm kjo, ka edhe aktivitete tjera, ka edhe pika tjera, të cilët janë shumë të bukura, është Buna, është qyteti i vjetër i Shasit, ku gjithashtu turistët kanë dëshirë që të shkojnë dhe të vizitojnë, por më së shumti në këtë pjesën qendrore këtu, ku ka aktivitete, ka muzikë për të rinj më së shumti, dhe tash posaçërisht për festën e majit, pra për ditët gjatë 1 majit. Që bëhet edhe hapja zyrtare e sezonit turistik. Faktikisht edhe hapja zyrtare, këtu akomodimi është shumë i lirë. A e mbulon gjithë të turistat që vinë, e mbulon do të akomodimin në Ulqin? Sigurisht. Arrin të mbuloj? Pa në akomodim privat i cili është shumë cilësor, dëshirojnë më shumë të që të rrinë edhe turistët. Sa pritet numri vizitorëve si tjetë në vit për sezonin e verës në Ulqin? Sa i përket numrit të vizitorëve, ne kena të regjistruara mbi 1 milion fjetje, pra gjatë sezonit turistik, por një numër i madh nuk është edhe regjistruar, kështu që numri i turistëve është shumë i madh. Dhe gjatë verës aty ku është shpitsi faktikisht i sezonit turistik, këtu arrim të kemi edhe mbi 100.000 turistë pra në ditë. Në këtë numër të madh turistish, në këtë numër të madh njerëzish që vinë e frekuentojnë Ulqinin, a ofron qetësi Ulqini ndoshta? Kjo është pyetja që sot ndoshta edhe e përzgjedhin edhe ata që vinë. Pa normalisht sot në botë është shumë e rëndësishme që turisti kudo që të shkojnë të jetë i sigurt. Dhe ajo është
garancia më e madhe për secilin turist këtu. Ne nuk kena pas rast që ka ndodhur ndonjë fatkesi ose diçka tjetër, kështu që Ulqini edhe Malizini përgjithësi është shtet i qetë ku nuk ka probleme edhe për atë arsye edhe është frekventimi shumë i madh prej agjensive të ndryshme. A është mundur t'i bëhet edhe në agjensitë e huaja t'i bëhet një lloj lobingu qytetit Ulqin për të vizituar për pas sa më shumë vizitor? Si ju si bashki? Pa duhet që të bëhet, por më së miri është kur ne si bashki i plotësojmë ato kushte që më të nevojshme, që të kena ujë të pishëm, që të jetë pastërtia në nivel të duar, që të kenë normalisht rrymë elektrike, që të funksionojë parkingu, gjelbrimi, që të kenë bukurina, kështu që ne kujdesemi për to dhe besoj se edhe këtë vit kena arritur që të kena një cilësi shumë më të lartë se më herët. Cilat janë pritshmëritë që keni ju si bashki për t'i dhuruar Ulqinit edhe vizitorëve që e bëjnë këtë sezon? Po, ne dëshirojmë... Ose një lloj ftese mos mirë le të themi për të gjithë ata që duan të vizitojnë Ulqin. Ne dëshirojmë që të vinë në numër sa më të madh, pra vazhdimisht të na vizitojnë neve, ne do të kujdesena për to, posaçërisht kena dëshirë që të vinë prej shqiptarët, prej kudo që janë dhe sigurisht edhe për Shqipërisë, pasi që një numër i madh të tyre vazhdojnë në qytete të tjera, por edhe këtu tek ne ka shumë gjëra që të shiten. Në Kosovë zhvillohet edhe një panerir, ku ju do jeni pjesëmarrës besoj për turizmin, paneri turizmit. Pa ne si komunë ne marrim pjesë në shumë panere. Kjo do të thotë për ta pasqyruar. Për të prezantuar këtë çka kena dhe çka kena arritur. Ne kena shumë miq dhe kena shumë agjenci turistike të cilat neve na përcjellin. Kështu që ishte prezantimi edhe në Gjermani, pra në Berlin, është berza më e madhe turistike, ITB, ku normalisht edhe Ulqini është prezent, atjera në Poloni, atjera në Rusi, në Moskë, por normalisht edhe në pjesë më shumë emitive për ne, është Prishtina, është Shkupi, pra dhe kësaj radhe këto ditë me 21 prill është paneri i turizmit, ku ne do të jena prezent dhe sigurisht do të mbajmë edhe konferenca për media dhe do të ftojmë pra shqiptarët e Kosovës dhe të gjithë të tjerët që të vinë dhe të na vizitojnë në numër aq të madh si çdo vit. Ishim në një bisedë të lirshme me kryetarin e komunës zotit Congu, i cili na informoi se çfarë do ndodh më së shumti në qytetin e Ulqinit në këtë sezon turistik, ku i ofron të gjithëve një mirëseardhje për t'i pritur dhe për ta shijuar këtë qytet dhe këtë bukuri natyrore që ofron qyteti i Ulqinit. Edhe për zotin Fatmir Gjeka, i cili na flet sot në rolin e ish kryetarit të komunës, pasi nuk ka shumë kohë që nuk e mban këtë postë. Zoti Gjeka thotë se Ulqini ofron kushte të mira për pushime. Sipas tij ka hapësira dhe plazhe të shumta, gjithashtu dhe lokale ku të rinj mund të argëtohen. Jemi të kënaqur me numrin e turistëve, të cilët po vizitojnë Ulqinin, pasi ka rritje të numrit të turistëve në periudhën e vitet të kaluara. Për të gjithë pushuesit që zgjedhin Ulqinit është një vend i mrekullueshëm. Këtë vit çfarë ofron qyteti i Ulqinit, zoti Gjeka? Ulqini e ka një traditë mirë, mund të them ndoshta 50 vjeçare, sa i përket marrjes me këtë aktivitet, aktivitetin turizmit. Çdo vit ulqinakët do të thotë përgatiten dhe nga vitin në vit ofrojnë dhe punojnë pikërisht për të bërë ofertën sa më të mirë për sezonin veror. Vitin e kaluar mendoj që kemi pas diku rreth 150.000 turistë, që tregon numrin më të madh për vitin 90 deri në 2015. Këtë numër do të thotë kemi të konfirmuar nga disa shërbime, shërbimi i bashkisë, shërbimi i policisë, do të thotë shërbimi i ndërmarrjeve që janë për më të mëdha, sidomos ujësjellësit ose do të thotë energji elektrike, do të thotë në bazë shpenzimeve, se është një numër shumë i madh që nganjëherë edhe ju shtyhet ta përcaktosh. Por preferencisht do të thotë me gjitha të dhënat që kemi gërshetuar, kemi mëri të dhënat që numri i vitin e kaluar ka qenë deri në 150.000 mysafirë në ditë. Besoj që me ata që kanë punu në ta institucionet bashkisë, duke reklamu do të thotë Ulqinin nëpër vendet ndryshme evropiane, edhe në vendet ndryshme të regionit, në Ballkan, mendoj që këtë vit do të kemi një numër shumë të madh turistëve. Nga viti në vit kush janë ato që përzgjedhin më së shumti Ulqinin për ta vizituar dhe për të bërë plazh? Dihet që ende vazhdojnë turistët kryesorë të jenë nga Kosova. Mendoj që edhe vitin e kaluar ndoshta 65% kanë qenë nga Kosova, por duke
duke marrë parasysh se kemi pas edhe nga vende tjera. Do të thotë kjo pjesa tjetër, do të thotë ka qenë nga Evropa qendrore dhe Evropa perëndimore. Një dhënë që është shumë interesante, institucioni që është i bashkisë që merret me këtë çështje, është organizata turistike, është një institucion pranë bashkisë, ku themeluesi është bashkia ose në komuna Ulqinit. Kam rri të kenë një informatë që kemi pas nga 50 vende të ndryshme të botës mysafirë në Ulqin, që është shumë interesante. Edhe jo të është se kemi një anëshëm, por mendoj që ende Ulqini vazhdon të jetë në këtë pjesë të regionit si qyteti më i vizituar sa i përket sezonit veror. Mund të them edhe në Malzi, po mund ta krahasoj edhe me vende tjera, qofshin në Shqipëri ose në Kroaci, sa i përket hapësirës që ka do të thotë brigjetare. Ulqini ka një Sa i stabilizuar është me hotelerin, me shtretërit, me kuzhinën, me gjitha këto që i nevojitet një turizmi të mirëfillt? Sa i përket do të thotë hoteleve, hotelet që janë me 4 yje, do të thotë janë 3 hotele që i plotësojnë kushtet më tjerë me këto parametra, kurse numri më i madh do të thotë është në sektorin privat. Edhe mund të them që gati 80% ose 90% i gjithë këtij numër që vjen në Ulqin, do të thotë banon në këtë periudhë në sektorin privat, do të thotë në gjithë ato persona dhe individ që faktikisht kanë vitet e fundit kanë ndërtuar objekte shumë bukura dhe hotele do të thotë të vogla për pritur mysafirë dhe kanë krijuar kushte të mira. Mund të them që vitin e kaluar dhe çdo vit kushtet që ofrojnë do të thotë janë shumë mira, do të thotë apartamentet ose dhomat do të thotë ku duhen të shtrohen turistët janë me kushte shumë mira, mund të krahasohen me kushtet më moderne, do të thotë me gjitha ato që nevojiten edhe plus ajo që është më rëndësi që i kanë ofruar përmes internetit, do të thotë që gjithkush ka mundësi ta shikojë nga shtëpia vet edhe vendin ku do të akomodimi që do përzjedh. Edhe çmimet, do të thotë që është shumë e saktë. Do të thotë vitin e kaluar nuk kemi pas vrejtje, shumë kjo gjë e mirë që çdo kush që vjen nga Ulqini dal i kënaqur që të kthehet përsëri. Ulqini ka edhe një veçori të mirë, vjen bregdetarët e tij e ka rër, gur, rër, e ka të alternuar. Po, atë që përshtypëm më parë, do të thotë Ulqinin e bën karakteristike. Do të thotë që në hyrje fillon do të thotë plazhet gurore, pastaj vazhdon plazhi i Vëndenosit, që është një plazh shumë i bukur, i rrallë, i veçantë në këtë zonë. Është edhe ai plazh, mund të them, guror. Pastaj vazhdon kjo pjesë e cila është gurore, vazhdon plazhi i vogël ranor. Pastaj prap guror dhe vazhdon plazhi madh, i cili është plazhi më i madh në Adriatik, rreth 14 km, i cili mbaron me ishullin Ada, plazhi nudistik, i cili është i veçantë në gjithë këtë pjesë të Ballkanit. Ka qenë edhe 50 vite më përpara, vazhdon të jetë ende. Nga kush frekuentohet më shumë se edhe ky plazh? Ky plazh frekuentohet, mund të them, nga gjithë. Pa marrë parasysh atë pjesën tradicionale, mund të them të është edhe shqiptarëve, po mendoj që vitet e fundit ka edhe shqiptar nga gjitha zonat e Ballkanit, ka nga pjesa perëndimore, do të thotë gjerman, italian, francez. Që e frekuentojnë? Patjetër, që frekuentojnë, dhe është një plazh që për atë pjesë të turistëve të cilët duan të përzjedhin një plazh të tillë, është mundësia. Është mundësia, patjetër. Këtë të ofron Ulqini ndoshta. Çfarë ofron tjetër përveç plazhit Ulqini? Sepse Ulqini thamë është një vend me traditë, me kulturë të madhe, po ka dhe histori brenda. Ulqini do të thotë ka edhe aktivitete, do të thotë sidomos që në muajin maj fillojnë hapjet sezonit turistik ku bëhet një manifestim i madh, do të thotë propagandues më tepër, ku mbledh do të thotë njerëz të aktiviteteve kulturore nga regioni, do të thotë nga Shqipëria, Kosova, Malizi, Serbia, Bosnia, dhe aty fillon hapja zyrtare e sezonit turistik. Pastaj në vazhdim do të thotë ka aktivitete tjera. Do të thotë ku që vitin e kaluar do të thotë janë disa festivale që bëhen organizuar në plazh, ku vijnë disa mira pushues. Po ka edhe një histori që është kalaja, ka edhe një kulinari që është gatimi që e bën më joshës për të përzgjedhur Ulqinin? Do të thotë vazhdojmë atë që thatë ju, do të thotë pikërisht kjo kala e bën veçantë dhe pikërisht në këtë kala organizohen diku rreth një muaj, është skena verore, ku organizohet pikërisht afër muzeut që quhet Ulqinit, i cili gjendet në kalan e vjetër. Dhe aty do të thotë gjithë ato mysafirë që janë duke pushuar, kanë mundësi që ta frekuentojnë edhe kalan, po edhe këtë skenë verore që organizon komuna.
Sa i përket kuzhinës, ajo është e veçantë, do të thotë është e veçantë, do të thotë për ullqinin, është një kuzhinë cilën e ka në dëshirë dhe merr gjithmonë pikë shumë pozitive sa i përket përgatitjes, qoftë peshku, qoftë ato gjëra tjera që të bëjnë të veçantë ullqinin. Ndoshta një thirrje për ju, për gjithë shqiptarët që duan të bëjnë pushimin në ullqin. Mendoj që pa marrë parasysh, njëherën është shumë interesante ajo konkurenca. Ishim njëherë prezent në për panajire, sidomos ndryshme, ku konkurrojnë do të thotë qytete të ndryshme. Konkurrojnë ullqini, konkurrojnë Durrësi ose Saranda. Pa marrë parasysh, mendoj që duhet bërë një aktivitet që turistët të kenë një agent ku mund të vinë disa ditë në ullqin, disa ditë mund të shkojnë në Durrës, disa ditë atje në Sarandë, dhe kjo do ishte mirë. Ta alternojnë pushimet e tyre. Patjetër, do ishte mirë dhe kështu që ka mundësi të frekventojnë disa qytete, do të thotë bregdetare, në një periudhë shumë të shkurtë kohore, do të thotë verore. Edhe do të thotë mendoj që çdo kush që vjen del i kënaqur nga qyteti i ullqinit. Absolutisht po. Edhe ne që po vizitojmë, po na pëlqen. Zoti Qika, unë të falenderoj për këtë intervistë. Ky ishte edhe udhëtimi në qytetin e Ullqinit, qytet multietnik, ku përqindja më të madhe të banorëve e përmbajnë shqiptarë, të cilët janë banor autokton të këtij vendi. Mos hezitoni të vizitoni, pasi banorët e këtij qyteti kanë hapur portën dhe zemrën për t'ju pritur.